këna psa një jetë. Muzika ka fuqi të jashtëzakonshme, ajsa mund na tërheq nga vetja për sa kohë ajo tingëllon. Le të flasim si çdo të diel tashmë vetëm me muzikë. Personazhe që duket sikur është lindur vetëm për muzikën. Teksa këndonte Whitney Houston, I Will Always Love You, që shpesh vjeçe në shkallët e pallatit. E që nga jo kod do të ngjiste vetëm shkallë skenash të mëdha. Është Era Rusi. Nuk i kam prezantuar akoma të ftuarit, po emocionet bëjnë pa dyshim që të dalim pak nga skenari. Nuk i kam prezantuar enkas për këtë qëllim, për të pyetur si ndihesh që ne do të ndajmë skenën bashkë me ta. Bashkë kemi kaluar shumë momente të bukura me të taverën pa dyshim në fëmirin time. Me mamin, mami është kritikja ime më e mirë. Mirë, më leju t'i prezentoj. Se po do filloj të flasë, do të leju t'i pa prezentim. Kam kënaqësin të kem zonjën Silva Rusi, ashtu sikur se era e parë e kanë ndjekur pa dyshim në çdo skenë. Po, është era e parë që do t'jetë me ne dhe do të ndaj emocione dhe kujtime shumë të veçanta. Kemi gjithashtu një zonjë gjithaq të nderuar, zonjën Vera Ibrahimi. Faleminderit që jeni me mua sonte në studio. Nisë të ndaj kujtimet që i bëjnë bashkë të treja, Gresa do të këndoj për ne, do të flasim për muzikë, me qënëse Djela është vetëm për muzikë.
Diele, por që sonte do t'jetë eftuara ime e tretë. Eja Gresa ullu me mua, bashko me ne në panel. Është eftuara e tretë e pjesës e parë, sepse emisioni do t'jetë i gjatë edhe unë do t'kem shumë surpriza në vijim. Do t'doja t'ju akujtoja momentin që ju të dyja jeni njohur në përmjet kësaj video. Ea dhe fotoja. Shikoj, Era i ka shkutuar kos dhëmbë. Unë kam qenë pa dhëmbë aty. Ishte kishim dalur pak. Nuk jeni të dyja pa dhëmbë? Jo, jo, unë jam me beretën e kuqe, unë jam me dhëmbë. Po. Sa vjet që jeni aty? Unë jo, unë kam qenë 7, Era ka qenë një vit e gjysmë më pak më e madhe. Kemi shumë e bukur, shumë e bukur. Stiliste kam pas mamin. Mami m'ka veshur gjithmonë? Mami m'ka veshur gjithmonë. Mami dhe gjyshja, po. Jo, deri në një farë kohë. Deri në një farë kohë, okej, pastaj sa. Po, një detaj. Deri sa pastaj zgjidhte vet. Zonja Vera, po e nis me ju. Ju si e kujtoni Erën? E mbani mend aq të vogël edhe mendonit ju ose e kuptuat që aq që kur ishte aq e vogël që Era do të ishte sot kjo? Shiko, jeta që ka shumë e çuditshme. Atëherë kur lindi Era, atëherë duke u rritur Era, atëherë kur Era filloi të kënonte në përshkallët e pallatit, atëherë kur Fejimi e mori një ditë Erën dhe i tha, hajde të provoj këtu në piano. Po të më kishte thënë dikush, që do vi një ditë flasish për Erën, duke isha tha nuk do të mbi ralla. Por, që një ditë do të flitej për Erën, kam qenë krejtësisht e sigurt. Jo vetëm se besoja tek Era, por në atë kohë Era ishte e vogël, besoja më shumë tek ajo që gjeti Fejimi tek Era. Se të thonë të një person si ai, që do më thonë profesionisti, që Era duhet, i tha Silvës dhe Benit, që Era duhet vazhdoj, pa tjetër, të këndoj. Kështu që e kujtoj në momentet më të bukura të saj, kur vraponte duke kënduar në përshkallë, dhe ka qenë atëherë shumë e përhapur ajo kënga e Whitney Houston. Dhe kjo Era e kënonte në përshkallë. Çuditshëm t'ju duket, po ka qenë e vogël fare atëherë, 10 vjeç, ha. Kështu që vjen një ditë e u ndollëm këtu. E shof Erën kështu, e kam parë edhe herë tjera, sigurisht, po jo në një studio televizive dhe një studio kaq thënësishme, sa që është Radio Televizioni Shqiptar. Kam krejtësi edhe shumë emocion, pavarësisht se e njofë që kur ka lindur, jam e emocionuar. Edhe pse unë kam tërë jetën mes artistëve, kjo sot mja për mua do mbetet një gjë gati si një ëndër e realizuar. Unë do doja që Tutuar Tropiti e ne ta
vazhdonim. Ne do duar trokasim sot gjatë për erën, po do doja që ta kishim një duar trokitje shumë të madhe për mjeshtrin ton, zotin Fehim Ibrahimi. Sepse... jo vetëm që ka qenë një nga shtysat që erat vinte këtu, po ka duruar aj shumë për muzikën shqiptare. Prandaj, kam një falënderim shumë të veçantë për zonjën Vera që është këtu edhe për gjithçka që ju të dy bashkë keni bërë në këto vite. Po, në shtëpi këndonte Era? Këndonte? Apo i kërkonte gjërat me këngë? Si prind, domethënë erën e signifikojnë me dy gjëra. Domethënë një fëmijë bjond, shumë me floka çurele dhe hiperaktiv. Dhe gjëja tjetër kënga, dhe unë nuk mbaj mend, domethënë nëse Era ka folur përpara apo ka kënduar. Kur shkonim për vizitë thonë Era, do na këndosh një këngë? Po, më jep një gjë dhe kështu që Era ishte edhe jo vetëm një fëmijë që këndonte, po një fëmijë që argëtonte edhe fisit edhe më gjërë. Ishte e lehtë, e thënë kështu të kuptohet që atëherë Era nuk këndonte si shoqe, se... Jo, kur këndonte, në këtë kuptim e them, se të gjithë fëmijët këndojnë dhe të gjithë fëmijët tentojnë të bëhen artista, po jo. Era e kishte të lindur, edhe intonacionin dhe aftësit të moment këtu që fletë Silve, sepse është një fakt që mua të ashtin nga pytja juaj, po më vjen, kur Era kishte filluar të këndonte në përshpi, qëllonte që këndonte edhe të këdhoma që ishte mbi studio në Fehimit, dhe Era këndonte lartë, Fehimi jepte akordet poshte, i binte pianos, edhe e dëgjonte ai se ku ishte Era, çfarë po këndonte, edhe i binte pianos poshtë që të dëgjonte lartë. Do më thënë, Era kishte një talent të mrekullueshëm, lumë si fqinje tuaj, lumë si fqinje që ishin... Por që është ushqyer me muzikë. Mban mend si këndoja atëherë? Patjetër, edhe i mbaj mend, po edhe jam rritur duke mi treguar historitë bëmat e mia. E mbaj mend shumë mirë këtë momentin kur... jam takuar, le të themi, zyrtarisht me Xhaxhi Fehimin në, le të themi, në studion e tij. Patjetër që për mua ishte e jashtëzakonshme, sepse në atë kohë edhe imazhi i Fehimit ishte shumë i madh dhe në sytë e mi ishte një gjë si thua e pa arritshme. Sado që unë isha mësuar me praninë e tij në shkallë, sepse neve si të shtash, kishin një medalje. Po, kur e shikje si artist? Artistikisht, pasaj, ishte tjetër gjë. E mban mend çfarë keni luajtur për herë të parë? Kemi luajtur këtë këngën I Will Always Love You, si më shumë si tonalitet, dhe pasaj kemi provuar disa këngë, derisa ai, le të themi, e kuptoj se ku isha unë. Ma luaj pak, maestro, një fragment të I Will Always Love You, se dua të presta gocat vogla me një duar trokitje. Të vend të drejtën, njofta këtë vajzën nga këtë fustani dhe ato. Të dalim aty që t'i shikojnë dhe mami e Erës, ja, dalim aty. Ja që arëndot kërë e le gardarome. Po e le fustani e Erës, dhe këtë pelule. Ku të kam quar? Zotë, më ke quar... Tani këto janë shumë të bukra gocat edhe rinë si balerina, se janë balerinat vogla nga shkolla e baletit. Shumë emocione. I kam ruajtër, po. I kam ruajtër. Janë të pesa fustanet e Erës në dalje të rëndësishme kur ka qenë e vogla. Disa dalje të mijat. Fustanin e parë nuk e mban mend, sa ka qenë gati 4 vjeç, edhe ka qenë eveniment i parë formal. Ke qënë në Kopësht edhe ishte festa një qershorit edhe Era këndoj i soliste, solistja e ati Kopështit. Fustanin e dytë e ke veshur në një skenë të rëndësishme. Po, fustani i dytë është në festivalin Europian të këngës për fëmi. Po, ja ta shikoj. Dashuri kërkon jetësi e pjerë.
gjiti, unë e thashe në fillim, gjiti të tira skena të mda. U mësove që e vogël me çmime? U mësova kesh. Shiko, festivali Europian për shumë për mua ka pasur një rëndësi shumë të veçantë, sepse për te faktet që ishte i pari festivali Europian që zhvilloi në Shqipëri, ishte mbante emrin e të madhit Fejm Ibrahimi dhe ishte një pjesëmarrje e jashtëzakonshme e shumë artistëve të rinj si puna ime. Aty u kurdha çmimi i parë, unë ndjeva kështu si bosh, sikur nuk kisha arritur. Edhe unë u dëshpërova jashtë se shumë, u dukë sikur kisha zhgënjur të gjithë këta njerëz që kishin punuar për mua dhe u futa mbrapa skenës aty dhe filloha të qaja në një, si ma dje, ishin ca kutia, unë qefa të mbrapa. Dhe ndërkohën që në skenë ishte dhe në Grand Prix, dhe kur thotë Rudina ishte prezentuesa, Rudina Magjistari. Thotë të çmimi i madh Grand Prix era Rusi, unë s'isha fare aty. Unë isha duke i qarë mbrapa skene. Është vërtet, kjo vetëm busjeshte, kjo vetëm prit të kur e përqafon të njeri e përqafon të tjetri, Silva me siguri i përjeton akoma dhe sot ato emocione, dhe ky festival bëri atë tjetrën pastaj, që era mori pjesë në festivalin botëror, të këngës për fëmijë që u zhvillua po atë vit në shtator në Kairo. Dhe era zuri vendin e pesë. Ja ku jemi këtu. Kështu që nuk ishte pak. Një nga ato medalje është jemi në Kairo këtu. Ja. Ai është Adi Hila që është kompozitori të dyja këngëve, si të këngës Ëndra Jon, si të këngës Nina Nana, që është janë të dyja këngët e festivalit evropian edhe aty botëror. Teksti Jorgo Papinqit ka qenë të dyja, se duhet edhe ti përmendin dhe Trika. Adi Hila ju ka bërë bashkë të dyja në Mosgabë? Po, në vitet që pam foton, në ka bërë Adi. Unë them drejten, e them gjithmonë dhe ja them erës që dashuria, kur je fmi, them që vazhdo në ajë sinceritetit dhe do mbetet për gjithë jetën, ajo dashuria e sinceritetit që ka pas gjithmonë. Vetëm një minutë, Gresa, do ulleni pak tu se më duke si ku po lodheni, po ulluni këshu. Se të vogla jeni, se ma zbukuroni studion. Po Gres? Ajo dashuria do mbetet gjithmonë ashtu e sinqertë, për mua. Sepse shoqjet e fëmijërisë janë gjithmonë shumë bukura. Ndoshta era pasaj mori zhvillimin dhe ne në ato vite pasaj nuk është se kemi pasur shumë kontakte, por kur era erdhi, unë isha një ndër të parat që i kam shkojtur me dashurinë më të madhe. Por vetëm në arsye pse. Era ka qenë një fëmijë shumë i dashur dhe edhe pse e vindentoi nga të gjithë, e vindentoi, do të thotë figura e erës dilte gjithmonë. Zëri i erës ishte dallohej, ishte një vokal i cili dallohej dhe era ngelej po prapa që dashura që mirë. Adi ju bashkoi te grupi i imituesve vetë. Thuaj vetë vegjël, qoheshim se ishim shumë i të pa dhëm. Çfarë fol për veten? Çfarë imitoni? Tash pra ti ke ishin ritur pak të mbët. Çfarë imitonit? Ne imitonim nat vit kemi imituar të gjithë këngët e festivaleve në fituesit dhe që ishin evidentuar si këngët hite në atë kohë. Unë e kam shuar pa të dyja shumë të mira dhe tani shumë të dashura për më tepër përveç se këndoni kaq bukur të dyja. Unë e kalova. Unë do të jetë në Greqi dhe ja edhe diçka nga era pse era përveç se këndonte shumë bukur dhe vishej shumë bukur. Dhe unë gjatë gjithë kohës e dija se kush e vishte. Vetëm gjithë kohës e shikoja dhe me një sy me një dashuri shumë të madhe mamin e erës, për vetëm arsye se ka veshur me dashuri të madhe sa ja ka ruajtur ende. Vinim dhe nuk mund të dalim. U sa e bukur, u sa e mirë dhe ne fëmia atë do. Kupton, do ne mbaj mend. Që gjatë gjithë kohës merrnim shumë dashuri edhe nga mami i erës. Faleminderit Gresa, po doja të them diçka domethënë që ndoshta ka humbur tani që fjalët që thot Gresa, që Gresa është një këngëtare talentuar për vete, tregojnë se çfarë brezi mrekullueshëm ka qenë ky brez që jo vetëm ishi fëmijë të talentuar, po ishi fëmijë me shpirt të madh, me shumë shpirt. Nuk e di si është tani, po ka pyetën pas fakt është një vlerë e madhe edhe për formimin si artist edhe për të mbetur njerëz. Shumë e rëndësishme. Shikoj kur themi artist, të paktën unë mendoj gjithmonë këtë, një artist shumë dimensional, që kur e shoh me këto sytë që
i shkëlqejnë erës edhe transmetojnë dashuri edhe Gresës. Do ju shohim për mua. Ju largove në Greqi për të studiuar, e kisha të lehtë atje për të bërë muzikë? Do them të drejtën, unë kur u largova nuk është se isha shumë e vetëdijshme për çfarë do të bëja apo çfarë do më gjente, le të themi. Unë shkova me idenë sikur Greqia po më priste aty, me zërë po priste që të shkoja unë, do me thënë. Nuk e di pse, ose ndoshta nga që këtu kisha kaluar gjithë fëmirin time e rrethuar me muzikë, me miqë të mirë. Kisha fatin që, si që the dhe vetë, do me thënë, kudoj që shkoja të evidentohesha dhe kur shkova në Greqi, u përbala me komplet të kundër të në kësaj. Dhe më dhe në përbala me fakti që askush nuk më njinte dhe askush nuk donë të tja dinte për mua. Ishte shumë e dhimshme. Në fillim fare, i kujtoj, dhe më dhe në atë një vit, dy vit dhe para, ka qënë gati depresive, sepse nga një jetë artistike shumë impenjative, të shkosh në një jetë artistike zero, ishte për mua një goditje shumë e madhe, se më mungon të shumë të këndoja, më mungon të duartrokitja, më mungon të, dhe pëthën, ndoshta isha rritur me këtë gjë dhe nuk ja kisha ditur vlerën, dhe pëthën, nuk ja kisha ditur që mund më mungon të, apo këtë e kuptova kur isha atje, dhe fillova të shijoja çdo event, sa do të vogën në shkollë, pasaj në shkollë, sepse unë kam bërë veç edhe shkollë, edhe gjimnazin atje, edhe shkollën e muzikës, dhe ata çdo fest e bënin nga një festival apo nga një koncert në shkollë. Dhe unë, avash, do të thënë, u fillova të integrohesha, dhe kisha edhe probleme me gjuhën, se nuk i dija fare, dhe më ishin shumë gjëra, le të themi që ma vështirësuan pak jetën në atë periudhë. Po kam pasur fatin që kam pasur mësues shumë të mirë, të njëjtën fat kam pasur le të themi edhe këtu, në Shqipëri, që kam pasur mësues shumë të mirë, nuk kishin atë lloj antagonizmi që deri do shumë pak e kemi pasur edhe ne me disa kështu individ në pallat e pionerit. Këtu për shembull jam në një talent show që është si X Factory këtu. Kjo ishte ja shansi dhe kjo ishte shansi im në një spektakl televiziv si një shqiptare që në atë kohë vërtet brenda rrethit le të themi kur unë isha nuk e njihja pjesën e racizmit, sepse unë kam folur gjithmonë me gjuhën e muzikës. Dhe përpara le të themi vokalit tim ata zhvisheshin. Kështu që unë nuk e kam ndjerë në njëherë këtë. Kurse këtu, deri diku, dhe pisa e të shmimit, okej, mëse e kuptushme. Kurse, në vërtet nuk më dhanë të shmimin e parë, por ama më dhanë kontakte me studio diskografike dhe me njerës të cilët pasaj më ndimua. Fitove, në shdo rast, fitove shumë. Pa tjetër. Ke patë ndo një rast që kanë vënë në dyshim këtë vokalin të në tjerë zakonshëm që spikat kur këndon live, era këndon gjithmon live? Dyshime nuk... Që se ke kënduar ti, do të ma kujtoj Gresa nëse nuk e... Ah, okej. Dyshime... Nuk mendoj që aji moment që kujton Gresa ka qënë dyshim. Ka qënë dosha keqardhja e një prindi që pse nuk e mori fëmija e ti, sësa që unë nuk ndoja. Ja ta shofim nëse flasim për të njëjtën. Jo, nuk po flasim për njëjtën këngë, kam përshtypjen, ka qenë... Unë po flasim për këtë që po shikojmë. Për këtë... Ja, për këtë po flasim. Ku është era këtu? Ja, ku është për festivalin e fëmijëve në 96. Ja, dhe fustani. Ky është fustani, ja, si do. Ja, fustani blu. Po Gresë. Unë e mbaj mend dhe kam do të thënë gjatë gjithë kohës që është evidentuar dhe nuk e dallonin dot nga zëri Ivana Spanjës. Dhe atëherë kishin dyshime të vetë dhe thonë jo e ka kënduar Ivana, po jo mos e ka kënduar Ernest, po e ka kënduar Ivana Spanjës. Ore, ishte era e këndoi era këtë. U lancua era s'ka. Dhe me të vërtetë her pas here era evidentoi me sepse në atë kohë Ivana Spanja ka qenë një ndër vokalet. Ishte hit në atë. Hit i dhe vokal shumë i fuqishëm, fitoi dhe çmimin atë vit në Gjente Komenoj.
Dhe kur e këndoj era, duhet thënë, nuk e besoni që po e këndon të era. Edhe live. Edhe live. Live. Dhe kështë, po, kështë kështë festival për shumë e ka prezentuar Alketa, Alkela Besiu. Në atë kohë, ishte të gjithë, dhe gjithë këj brezi on ishte në Palatë Pionierit. Edhe ne, një moment, dhe Alketa, basi fitova të shmimin, më vindë, dhe merdi një 2-3 erë në vesh, dhe më thoshte, thuaj që është live, thuaj që është live. Edhe unë thosha, po qarë më fletë kjo tani në vesh, se nuk ishim mësuar. Ndryshe nga sot, për shumë, që mund të e vazhdojmë gjithë programin dhe mund të vinë në na flasë, sot të duash në vesh, ne vazhdojmë. Atëherë isha thjesht një fëmijë dhe një moment thosha, po kur do ta them unë këtë, sepse punonim dhe me baza, nuk është se ishim me orkestër live, siç jemi sot që mund ta ndërpresim të themi diçka që duam edhe ta vazhdojmë. Dhe unë duke kënduar, do shpejt e shpejt dhe pastaj shikoj se është live, është live dhe vazhdova. Tani kur e shoh, për shembull, vjen shumë për të qeshur, po. Maestro, për shembull, më ka treguar se si këndon era live. Unë do përmend një fragment nga kam pasur dëshirën dhe fatin të bashkëpunoj me Era Rusin, patjetër, te koncerti i profesor Flamusheut në Teatr Operës Baletit, që ishte një koncert historik, dhe Era këndoi këngën Askush Zot Ta Besoje, që ishte një këngë e Flamusheut, dhe për mendimin tim ishte një realizim akoma më bukur se Anita Bitri. Edhe Era është nga ato këngëtare që ka kërkuar variantin origjinal. Patjetër, edhe është nga ato këngëtare që shkëlqen gjithmonë me një zë unik, edhe di është këngëtare që di të bëj gol. Ftoj Merën për një këngë.
kthehemi. Një tjetër artist, ai është po aq i dashur, ka shumë këngë në repertorin e tij, por sonte është këtu për erën, është Aurel Thellimi. Mirëmbrëma, faleminderit. E kam dëgjuar erën shpesh, sigurisht e kam djekur si këngëtare, duhet ta them që jam një nga fanet e tua më të mëdha kur ke kënduar live. Në të gjitha lokale që ke performuar live, kam duar trokitur. Faleminderit. Kështu që është një nga puntatat e mia të preferuara. Po, kam ndjekur dhe intervistat e saj. Kam dëgjuar shpesh që thotë që i ka marrëdhënie shumë të mira me kolegët. Është vërtet? Ai nuk i ka marrëdhënie të mira vetëm me mua, ka me të gjithë artistët, sepse mendova një moment që do thojën nuk i ka marrëdhënie të mira. Jo, vetëm me mua. Era është natyra e femrës shqiptare që unë e vlerësoj. Jo rastësisht e ka emrin Er, sepse dhe sinonimi i saj është Arom, është një vajzë që lehia atje ku shket, sikundër lehia edhe në marrëdhënie shoqërore për qetësinë e saj, për autoritetin e saj dhe për anën rebele artistike që është një nga këngëtarët unike në Shqipëri, sepse temperamentin artistik e ka të çuditshëm, është një uragan i skenës shqiptare, kurse si mike është një mike e qetë, një mike që t'i jep qetësi, një mike që t'i jep besim dhe një mike që t'i jep shumë vlerë dhe shkënaqësi që pjesë e jetës ime është Era Rusi. Një mike shumë e mirë, një këngëtare shumë e mirë në skenë, po është e lehtë të punosh me të? Në kohën materialiste, ku gjithë njerëzit sot vlerësohen nga materia, Era unë prandaj e vlerësoj, sepse të jetosh në shekullin e 21, ku gjithë secili kohën e ka kthyer në prioritet të vetes për të fituar gjithçka, Era e ndan kohën me miqt, gjen momente ku të ndodhet pranë gjatë jetës tënde në ditë vështira, sepse ditët e bukura kalojnë dhe vetëm, dhe kjo është një vlerë e shtuar që ka ajo në personalitetin e saj, gjë që e bën në kohën e sotme tash dhe njëherë, ku gjithë rendin drejt jetës individuale, Era e ndan veten midis familjes dhe miqve, duke u bërë kështu dhe e rëndësishme për ne që e kemi pranë, sepse dhe në qoftë se s'na merr telefon, të mos mungon Era. Gjelozojnë më shumë, ore ju këngëtarët se kam tre këtu, keni natë me njëri tjetërin? Një person që i ka gjitha cilësit mund gjelozoj. A di kur gjelozon një person që sësht i plotësuar. Ndërsa Era nuk ju në të kato njërën, shkru që unë mendoj se asë njërë nuk e kam vërre. Por arti ka, asë diskutohet që ka gjelozit dhe është shumë vërshirë kesh miq në artë. I shpëton Era që nuk gjelozon? Përderisa e thonë miqtë tu, do të thotë që e kanë kuptuar këtë pjesë shumë mirë, po ti vetë i shpëton xhelozisë të tjerëve? Jo, nuk i kam shpëtuar dot, por që jam munduar të seleksionoj miqtë me të cilët qëndroj, apo njerëz me të cilët mund të hapem apo mund të më të shprehem. Kështu që kam mësuar ndër vite, koha dhe eksperienca më ka mësuar se kë duhet të kem afër dhe kë jo. Që tashmë mendoj që kam afër njerëz që vërtet më duan për atë që jam, për Erën në radhë të parë si person dhe pastaj për atë në jetën artistike, le të themi. Po mendoj që ja kam arritur të kem afër njerëz që realisht më duan. Greje volumin, greje, mame! Thank you.
Jo, po me 5 yje. Dy superartiste, si dy vepra arti, mu duket sot. Faleminderit që jeni me mua në studio, që jeni e në Kasperërën. Tash, mos është në një zikë sot dhe nuk po e kuptoja, pastaj... Surpriz, pra, surpriz. Surprizëm. Zakonisht këndon ti për të tjerët, por kjo ishte shumë e bukur. Ishte shumë. Dhe që, Albana dhe Inesi, për shumë, me to kam kujtime mbi 10 vjeçare, në jetën e natës. Dhe janë me të vërtet, përveç artistikisht, tani dijet që janë të shkëlqyera, po janë me të vërtet dhe dy kolege shumë për mira që kemi ditur, le të themi njëra tjetërës, t'i nxjerrim në pa më të mirën gjatë performancave tona. Ja dim pikat e dobta njëra tjetërës. Ja të themi një që për shumë me Albanën. Gjithmonë në live, unë, sidomos në live-et ku kam pasur, le të themi performancë me kërcim, gjithmonë e kam fiksim edhe sot, për shumë që ti qep robat me të bronçme, se kam bezdikur më dalin. Dhe gjithmonë shkoja ke Albani dhe shua, o mome, se mome i thras. Se i thosha që dhjem ti e nona e këti violinës dhe tashi dhe pasaj shkoj nga nona ke moma, dhe o mome i thash, hajde më qep një qik, po tha një dite. Ti tha, shkon tha, ande i tha më kërcen dhe lartë e poshtë dhe pasat vitë të qepu. Kam një grupë fantastik artistës që interpretojnë gjithmonë live, qëfar ju bëri bashkë? Ne në kam bërë energjia bashkë njërë. Edhe këta e keni shumë të dukshme. Në gjithdo vënd që kemi bërë muzikë, kemi qenë gjithmonë energjike edhe e çuditshme si jemi lidhur me temperamentet të njëjta dhe me tënë. Edhe shumë qef që jam për ty sotu. Jam shumë lukë të qeni. E me erën në njemi shumë vite më parë, njëmë pak më parë në nëllit në natës, las gjithmonë me... Vitët natëm, vitën zë. Por më bajmë mund që kur jam prezentuar me erën në një nga klabet e natës që punoni, një vajzë bukuroshe, në më thëmë kur hyri, nga e prezentoj drejtuse artistik në atë kohë, Altini, edhe impakti parë, do më thënë, shumë e bukur, një vajzë e ndrojtur më duk, do më thënë e qetë, po ke pati që natyra ime dhe shumë, po me këto dhe është hajde dhe është shtyje, dhe më i duhet që këzjarë, do më thënë, por aqë në është puqur në të dyjave, nuk e di, do më thënë, dhe vazhdoj me i ruaj më relatat, jo vetëm në skem, por dhe në jetëm në përdi të shmëri, do më thënë, takojme, pim kafe, flasim, por pagëzimin, e emrit mome, do më thonë, unë e kam nga Era Rusë. Dhe ka ngellur dhe sot e kësa i ditë në do trasi shumë nga kolekte të tjerë, do më thonë, mome. Ma di dhe Berberi që më qetë dhe me flokë, do më thonë, mome. E pas ke një dhurat, me që jemi këtu, ka si jetë në një shqecime në shtëpira, në një vonesë, kështu të vogër, që mund të ketë fikur telefonin pa dashje se punë shtëpije, nuk besoj se i ka dalë koha të bëj. Ja, këshu loj shqecime shë jo, sepse ne gjithmonë e kemi ditur se ku është Era, me kë është Era, këshu që asë njëherë nuk ka pasur shqecime të tila. Nuk kam pasur nevoj, le përthemi të fshihem për në një... Jo, nuk është liberalizmi, jo, problemi është që ne e dinim kush e ti, me kush aqërojsh e ti, këshu që nuk ka... Problemi është që Beni ishte gjithmonë në dispozicion të Erës. Po, atë po, atë po. Beni është baba i Erës, gjithmonë në dispozicion të Erës, ka qenë në flasë për orët, po shkojtë më rrërën, po vjenë Erë. Si gjithmonë, babalaret e pushtëve janë të dashur erë pari vajtë të vajzave që i marin dhe i qojnë, janë të dashur për të njërë. Mami mos e mbro, mami. Por që e avneti, e? Teksaj, unë besoj që Era e tha, ndryshe nga sa ndodhë në gjithë botën me artistët që kur janë të vegjel edhe deri sa rriten, tek një artist i madh ka një sakrifisat pa fundme të prindërve që i kanë shoqëruar, i kanë bështetur. Në Shqipëri. Në Shqipëri, ndryshe nga vëndet e botës, këtu ke ne. Era të jep përshtypjen, e kam tani për gjithë miqtë e Erës, të jep përshtypjen të pak të mua, me gjithë se duhet a them, kur ndërtonim një panel për Erën, e kishim shumë të thjeshtë, sepse kishte shumë miqë që ty të donin edhe ishin shumë gatshëm që të vinin dhe të flisnin shumë për ty. Kështu që unë kam përshtypjen që ke gjithë kohës një energjit pashtershme, shumë të madhe,
qesh shumë, këndon edhe kur duhet bësh diçka tjetër, ose e bën atë me këngë, nuk mbani nat, nuk mërzitesh lehtë. Kam gabuar në ndonjë nga këto që them? Jo. Në asnjërin s'ke gabuar. Është kështu? Je po flisni po të dorë. Po mua, veçanta e herës, më thonë që thash në përditshmëri unë e njoh një vajzë të qetë, njëri them, po era zgjohuj çiki them, domethënë se është është e qetë, po e ruan energjin për punën. Domethënë flet nga dalë dhe e kundërta, domethënë në skenë ajo është një eksploziv i vërtetë, domethënë është vërtet e çuditshme. Mendoj duke qenë një vajzë formuar, duke qenë një vajzë ardhur nga një familje me baza të forta, duke qenë një vajzë që ka kulturën primare në jetë, do të thotë që i ka gjërat e qarta dhe s'ka pse të nevrikoset apo të acarohet në asnjë lloj momenti. Tash edhe një herë, sepse edhe fjalia përpara më ngeli në mes. Era gjithmonë shikon të ardhmen. E djeshme e përket të djeshmes, e tashme e shtanin, gjithmonë duke parë të ardhmen, njeriu kërkon për ta zhvilluar veten më shumë dhe këto vlera i ka era. Do thosha që dhe për audiencën që na dëgjon që të jesh artist në Shqipëri është një sakrificë e jashtëzakonshme. Publiku shikon atë gjën e bukur që del aty në skenë e veshur e kuruar, e thotë që këto e kanë Terezi, futi një tralala. Po të jesh artist në Shqipëri, do thonë të kisha një fëmijë tjetër edhe të talentuar, dhe thosha never. Never. Nëse unë për vete, për shkak edhe po ta dija të gjithë rrugtimin tim se si do ishte, do kisha bër po të njëjtën gjë. Eksaktësisht nuk është se edhe gjatë pandemisë për shembull, për po mendoja kur ishim të mbyllur, por çfarë do bëj? Çfarë mund të bëj tjetër? Dhe patjetër që mund të bëj shumë gjëra, po nuk di të bëj asnjë gjë kaq mirë sa këtë. Kështu që mendoj që njeriu në jetë duhet të bëj atë për të cilën ka lindur. Dhe unë kam lindur të jem këngëtare, unë kam lindur të jem artiste, kështu që sa do që të mundohem të merrem me gjërat e tjera, thjesht më shpërqendroj në ndonjë rrugën. Për pak, dhe shumë bërë gazetare. Për shumë pak. Për shumë pak. Dhe që ajo, do thënë, edhe ajo ishte një gjë një tentativ, le të themi, e prindërve të mi më shumë për të, e babit, për të dal pak, sepse ishte pak i shqetësuar për këtë, për jetën e natës më shumë. Dhe madje kur fillu erdha në Shqipëri vitin e parë që punova për herë të parë, le të themi natën, u futa edhe në shkollë dhe isha po i bëja të dyja paralelisht. Dhe vjen babi dhe tani do ta lësh lokalin? Është jo, nuk do ta lësh sepse do të thënë, ajo është një tjetër gjë, që pasaj gjatë shkollës të gazetarisë kuptova që për shumë më pëlqen shumë radio. Edhe natyrisht që do vi një ditë, por është një tjetër, le të themi, etapë e jetës time, që po mund ta bëj një emision, por nuk është tani momenti, sepse patjetër ajo ka angazhimin e vet, do kohën e vet. Siç mua për shkakun në këtë moment të jetës time më merr të gjithë kohën dhe të gjithë energjinë time, të prodhoj muzikë, të këndoj nëpër ambiente të ndryshme. Njerëzit duan të shikojnë gjithmonë të buzëqeshur, të krehur, të grimuar, gjithmonë të shohin atë artistën edhe kur ti je në rrugë në jetën tënde të përditshme. Kështu që gocat për shkak e kuptojnë shumë mirë, ne nuk do të thënë as na thon as sa ndryshe që dukesh ose shumë herë për shkak thon dukesh më bukur sepse kamera natyrisht të tregon të rrit pak në mosh. Ti çfarë të thon bësh? E bëri gazetaren, e bëri një herë gazetaren. Unë e provove, do doja që njëri nga 6 të ftuarit e mi këtu, në rolin e gazetarës, të zgjidhet të bëje një pyetje për erën, për para se ti përshëndesesh me një këngë. Dhe janë të detyruar të përgjigjen. Mirë, do ta nis nga detavera. Cila do ishte kënga që do të kishe dashur që unë të këndoja të gjatë fejimit? Nuk, se dija i të ka dashur shumë, dhe duke të dashur shumë, nështë ta më të mire në këngëve do kishtë të shkruar. Bravo! I e din që i fejimi ka shkruar pak këngë, nuk janë shumë, po ato që i ka shkruar janë këngë që kanë mbetur.
ta provoj më çuna po për po për ty, për ty të them që do kishte bërë një tjetër edhe më të mirë se ato që kanë mbetur. Jam e bindur. O, ku ka si ti o Shqipëria ime. O, fisnikja për mi bur. Rjev në kange një gjarime. Balë larta me flamur. O, ku ka si ti o Shqipëria. Kush përthen të vaqe zela, se... Se bësh provohoni. Boni prova post. Edhe i shpërthimi jarë zakonshë nga vaqe zelës. O, zot, unë e kam të ngulitur në memorje, atë do thënë një gjë jarë zakonshme. E jarë zakonshme. Sepse, kur merte pjesë fejimi, do thënë, vinin këngtarë dhe boni prova, piano më e mirë, kompozitori ishte në dispozicion. Kështu që merë një vesh që më përpara, se qa do dinte në festival. Shqo që kemi pasë e do të privilegjë, në? Po. Gresa, nga të gjithë repertori i këngëve të mija, pëse zgjodhe pikërisht një lamë të mirë të këndoje sot? Sepse ishte afër fillimit që ti kishe filluar të bije dhe duke qënë se unë ashtu si që thash dashurin që kisha për ty u rikëthuje sërisht era që unë doja në fëmjëri. Dhe ishte një ndër këngët e para të cilën e kam dëgjuar me mira erë, dhe jam kënaqur dhe e kam kërkuar edhe e këndoj edhe në për lajfet e mia. Edhe pse ne nuk bëhemi dot shpesh në për lajfet sepse jemi gjithë secilin në lajfet, unë e këndoj shpesh lajfet e mia të këngë dhe është ndër të para dashurit nga ato fëmijët e tu që ti i ke bërë me shumë dashuri, është një ndër fëmijët që unë dua më shumë. Nëse nuk do isha bërë këngëtare, çfarë do kishe dashur të isha bërë? Të jemi sinqertë, do të në fillesat e tua nuk mund të zbuloj ndonjë indicie tjetër, ose ndonjë vlerë tjetër, ose ndonjë veti tjetër më të mirë se sa kënga dhe këngëtarja. Kështu që ishe lindur për këtë punë, kështu që Zoti ta bëf mbar, nuk di ç'të them tjetër. Po e ka dëgjuar? Ka dëgjuar këngët e profesorit. Kam dëgjuar, jam rritur me pianon. Jo, nëse kemi pasur edhe në familje këtë dashurin për muzikën, për këngën. Me qënë se u kujtova, po edhe ju keni kënduar në moshë të vogël fare? Po. Po, unë kam kënduar, po. E organizuar në këtë këtim. Mami ka qenë në Pallatin e Pionierit, ka qenë në presin e Ardit Gjebrese, Irma Lipovës. Kështu që nuk është të rastisht. Kam kënduar që 5 vjeç në Teatrin Operës dhe Baleti, soliste, kam dhe një fotografi shumë të bukur me Tish Daina dhe me shumë të tjerë. Kështu që nuk është rastisht këngëtare. Deri vonë, pas taj thash që kisha veti të tjera dhe thash që më mirë kështu. Leili, sa besim ke unë? Ishte shumë e thellë. Jo, unë jam aty që s'kam besuar as kund. E dija i pse e pyes. Unë jam aty që s'besoj as kund, dhe është fjalia që më ka shoqëruar gjithë jetën. Dhe unë s'kam besuar as ke prindrit e mi, sepse nuk e di, kam qenë aty që nuk e besoj fjalën, besoj veprat. Ti e ke treguar që bën vepra të mira, kështu që unë tani kam krijuar atë afeksionin me ty, por koha do të tregoj se sa shumë besojmë te njëri tjetri. Bravo. Më ka testuar një herë, prandaj. Albana, në fakt, pyetja është për të dyja. A jeni për një trio? Wow! Kjo ishte super! Po ishte surprizë! Kjo që kur të mbarojmë nga këtu, dhe shkojmë në studio të bëjmë një këngë të treja bashkë, po. Wow! Me shumë kënaqësi. Direkt. Nuk e ndaj, do t'një cok.
Të gjithë ke kënduar këngët e Whitney Houston, Tina Turner, ka qenë e preferuara jote. Ka shton të jetë. Pa tjetër, po e ke bërë zgjedhjen që atëherë, për një fëmi, 5 vjeç, të këndoj këngët e Whitney, Tinës, të paktën mua që nuk jam e fushës, më duket shumë, më duket e jashtëzakonshme, pra që detyrimisht e ka përcaktuar rrugën tënde që atëherë. Çfarë lloj muzike tjetër të pëlqen? Ajo që më jep shumë adrenalin është muzika rock. Pa tjetër edhe muzika tradicionale, shqiptare, kam filluar të studioj kur kam ardhur në Shqipëri. Muzika e mirë apo muzikë komerciale? Muzikë të mirë pa diskutim. Ma e pak mikrofonin. Edhe bëj nga bimë me sa kuptova unë. Ma e pak mikrofonin. Muzika në Shqipëri. Shpyllja masive që po bëhet sot në tregun tonë. Unë kam studuar opera, këndoj në teatrin operës. Një do maestro. Ky palatio të marsida, mbushur plot me drita. Dit për nga shtaloj marsida, se unë u mirsida. Marsida, marsida, ti do vjesh e imja. Marsida, marsida, ti do vjesh e imja. O e. Një lloj muzike që i fal momente të lumtura në familjet shqiptare, sikur dhe për një minutë quhet muzikë. Gjithë muzika fal momente. Kemi bashkë të dakord me këtë. Jo, sepse janë ndarë dhe njërzit në perceptim kategorik që arti ose muzika kryon standarte, kryon perceptime. Unë për para një gotë e alkoholi jam i njëti auref që atë që s'duat ja them masivisht njerëzve që më rrethojnë,
apo njerëzve që më shohin nëpërmjet rrugës, nëpërmjet jetës sime të përditshme, ja them Aurelit përpara një gotë alkooli. Do të thotë që rregullat e jetës nuk i përcaktojmë ne. Askush. Dhe shijet e muzikës nuk i përcaktojmë dot ne. Kemi jetuar në një epokë të caktuar, është bërë muzikë në kohën barok. Është bërë muzikë në vitin 85, por që të thuhet cila është muzikë e keqe apo e mirë, për një artist kjo është jo, duhet të jetë. Jo, e keqe nuk e thash, po patjetër se ç'kuptim do të kishte nëse gjithkohon të bëhej e njëjta muzikë. Përderisa mua ajo lloj muzike më jep jetë, më jep satisfaksion, më vlerëson. Aurel, e di pse kam përshtypjen që kjo pyetje bëhet sepse sot po ngatrohet muzika popullore shqiptare me tallava. Atë që publiku e quan tallava. Por, pra, nuk, por kjo është nga mungesa e informacionit. Për mendimin tim është nga mungesa e informacionit të publikut, sepse tallavaja është komplet tjetër gjë dhe nuk ka lidhje me muzikën tonë. Jo, jo, është një pyetje që drejtohet këngëtarit, por ta mos harrojmë se muzika live dikur është bërë me vegla live, është bërë me fisharmonikë, është bërë me laut, është bërë me lahut. Po e bëj pyetje, po e riboj pyetjen, po e riboj pyetjen. Edhe për të dy. Ka këngëtar që janë në piedestal që e kanë të vështirë të marrin mikrofonin dhe të këndojnë live, po janë në majë, po paguhen shumë edhe janë rastësisht aty? Jo, nuk janë rastësisht aty. Unë mendoj që ky tregu jon sa jo sado i vogël ka vend për të gjithë. Kështu që nuk më shqetëson fare. Ka plot artist ose mos të vetë quajtur artist që hyjnë dhe dalin. Ka dhe nga ata që hyjnë për të mos dalë më. Edhe një pyetje të fundit përpara se Gresa, që i di mirë shijet e tua, të më shpjegoj pse ka zgjedhur këtë këngë me cilën do të përshëndes ty. Kush i dëgjon i pari këngët e tua të reja? Lura. Besa ime. Besa që të ktheu nga Greqia këtu? Një nga arsyet. Një nga arsyet kryesore ka qenë Lura, po. E ke lidhjen shumë të fortë me të? Nga një herë mendoj se mos e kam bërë unë. Dashmëri dhe një dashuri shumë të madhe për Lurën, edhe për Tarën. Patjetër, po Lura nga që është e para dhe nga që dhe më ngjan shumë, tash i ka filluar. Tani në adoleshencë ka filluar të ngjaj nga mami vet, se deri tash ishte kopja ime. Po piqet. Është ajo dëgjuese dhe kritike e mirë për ty? Deri tani po. Dhe do të më ato që i pëlqejnë, është shumë e drejtë për drejtë Lura, ndryshe nga unë që në shumë herë i zbukuroj pak gjërat për të thënë, le të themi mendimin tim ke miqt, i kursej, mos ti lëndoj, le të themi, e po më prapë mendimin tim e them, ajo të bie kokës, nuk ka kështu. Shumë mirë. Agres. Majsa kemi pasur ne mundësi me erën të ta dëgjojmë njërat. Unë kam pasur më shumë mundësi ta dëgjoj erën në live, por edhe era ka pasur disa erë mundësi të më dëgjoj. Edhe unë në preferencat e erës është dhe muzika italiane. Shumë, po. Ka që dhe mbetet, po. E këndon, e këndon. Sepse atë e preferoj shumë sepse jam rritur, dhe më thënë, për shumë, mami dhe babi kanë dëgjuar shumë me muzikë italiane në shtëpi. Po dashuria ime për muzikën italiane, edhe gocat për shumë e din që edhe në netët live është gjithmonë, domethënë ne kam një, kështu një as që dëgjoj. Sepse muzika italiane jun tek muzika cilësore. Mendoj unë, muzikë shpirti. Dërgoj që Gresa bëhet gati për të kënduar. Unë do t'i përcjell, do t'i falenderoj shumë Inesin dhe Albanën që ishin për erën, po që dhanë një performancë të shkëlqyer. Po ju t'ju përcjell kështu tamam si. Prenderé senza te tutti i sogni ancora in vano, li farò cadere uno ad uno, spezzerò le ali del destino se non ti avrò vicino. Perderé rikthehem me dy të ftuara të tjera dhe një tjetër surprizë për erën. Wow!
diçka tjetër. Prapka? E ka zgjedhur vetë për të luajtur edhe diçka tjetër. Mi mbrëm Amber, faleminderit që jemi me mua në studio. Përpara sa prezantoj Amberin, do luajë edhe diçka tjetër. Po era më ka dalë gjithë kohës nga skenari sot. Amberi. Nga Shkodra për erën. Basi pash Amberin, më fakt unë s'po prisja buqetën me lulje, po prisja një shport me çokolata të bëra nga dora e Nirvanës. Se i ka zakon që mi sjell gjithmonë. Faleminderit shumë. Janë dy mike, të tua. Janë dy mike të tua. Një misi që... Jo vetë të mija. Tani kemi dhe misi familjare. Familjare. Po është një miqësi që ka lindur krejt rastësisht? Është një miqësi që ka lindur 5 vite më përpara, në 10 vjetorin e Amber, kur Nirvana më mori në telefon për të kënduar në ditëlindjen e saj, do bënte për një fest madhështore, dhe me që unë isha këngëtarja preferuar e Amber, do isha surprizë në ditëlindjen e saj. Amber ka luajtur në piano, kemi kënduar lule borë bashkë. Dhe që nga jo ditë, nuk kundam më. Dhe dhe Nirvana ka qenë ajo që e ka mbajtur mëse shumë të dhe këtë miqësi dhe ka pasaj zgjeruar dhe me familje tona. Dhe jam shumë e lumtur që janë, që ja kam thënë dhe ja themi shpesh njëra tjetërës, jam shumë e lumtur që Nirvana dhe familja saj janë në jetën time. Sepse është shumë e vështirë në kohët e sotshme, është shumë e vështirë në kohët e sotshme që të gjesh miq, të bësh miq të pastër, miq pas një lloj interesi, sepse unë në profesionin tim ata në të tyren, kështu që e vetmja gjë që na lidh është dëshira dhe dashuria për të qëndruar bashkë. Sa e bukur. Është padyshim shumë e vështirë, është padyshim meritë e tyre që kanë zgjedhur dhe që të pëlqejnë më shumë, po është shumë e vështirë që një artist që në fund fundit e ka profesion këtë, të shkojë në gëzime familjare sepse e kërkojnë edhe bën profesionin e saj, po të lidh miqësi kaq të bukura sa kjo. Amber, ti ishe e vogël, si e miqje ti erën? E pëlqeje, i dëgjoje këngët, e shihje? Po, ka qenë pra si që tha vera vetë, ka qenë të rejë dhe preferuar. Dhe e kam dashur shumë gjithmonë që e vogël. Dhe jam shumë e lumtur që e kam erë një edhe ti. I kërkove ti mamit që doje ta kishe të këndon dhe për ty ta kishe afër? Po. E prisje që do vinde të ditëlindja jote? Nuk është se prisja të them të drejtën, sepse ishte një surprizë dhe unë isha shumë habitur në momentin që e pashë erën aty. U hutua fare në fakt. Është ky momenti që ju u lidhët bashkë. Ju bëri bashkë edhe krijoi pastaj këtë miqësi që vazhdon ende. Ja do më ndihmojnë për ta parë. Ti tani e 15 vjeç? E kujton këtë moment? Po, akoma. Ka ndikuar era tek ty, ti i bje pianos, pra je futur në muzikë, ka ndikuar era tek kjo zgjedhje jote, apo ti e kishe zgjedhur ti bje pianos edhe? Piano e kam ndikuar që unë kam qenë e vogël, që në moshën 4 vjeçare, por prapë se prapë edhe fakte që kisha edhe një muzikantës, që njihja një muzikante, ka ndikuar disi në
pra jam më e frymzuar. Ka bërë era, ju ka sjell shpesh miq kështu në shtëpi, se kaq shumë, kaq lehtë sa ngjit, me gjithë të dashuri që i fal njerëzve. Nuk është e vërtet që ngjit kollaj, do më thonë bën miq, investohet në miqësi, dhe miqësit zgjasin, sa zgjasin sinqeritetit dhe dëshira për të vazhduar një miqësi, kështu që Nirvana, Beni, Amber janë miq të rrallë, themi ne. Kështu që i duam shumë. Unë u përfshiva dhe me emocionet tuaja, sepse janë shumë bukura. Era ka kënduar në 10 vjetorin e Amberit, Era ka ditëlindjen këto ditë, nuk po e them ditën. Dhe kur unë kontaktova me zonjën Nirvana, jo vetëm që ishte shumë e gatshme të vinte këtu edhe të fliste për ty, po ajo na kujtoi që ju keni ditëlindjen, ti ke ditëlindjen afër, edhe donte patjetër të bënte një dhuratë. Kështu që të ktheu atë surprizën e 10 vjetorit Amberit, ta ktheu tani në studio. Nirvana është njeriu i surprizave. Më mirë si këngëtare apo si mike? Era i ka të dyja, do më kryqëzoshe edhe me këtë pyetje. Jo, e thash në fillim të bisedës. Gjëra të përbashkëta në shoqëri janë është jeta. Dhe Era një vajzë që unë, pavarësisht se prindrit e njohin, e kanë rritur, unë e njoh atë Erën, e kam gjetur gati në fakt. Dhe kaloj atë pjesën, sepse gjithmonë ka një ndek midis familjes dhe fëmijës. Ne jemi pjesa plotësuese e familjes për Erën. Që do të thotë, te Era kam gjetur atë vajzën që e vlerëson jetën dhe ka treguar me fakte që është më e rëndësishme ti jesh njëri i mirë në jetë sa një artist i mirë. Kështu që
Kështu që qëllimi çdo njeriu në këtë rrugë në udhëtimin e jetës është të lërë hije të mira në kujtimet e njerëzve që do të ngelen mbasi ne të ikim nga kjo jetë. Era e ka bërë atë cikël deri tani dhe do ta mendoj që do ta zhvilloj duke bërë dhe familjen e saj, duke krijuar familjen e saj, do e lërë ke fëmijët e saj këtë mesazh të fortë që në jetë jeto i vetëm për të bërë të tjerët i lumtur. Këtë kishim për qëllim. Megjithatë, sot i kisha të gjithë njerëzit që çdo fjalë që ka thënë Aureli për ty e kanë provuar ata, e kanë treguar ata. Ne dëgjoj, prandaj unë flas me kompetencë sepse unë jam dhe në pjesën mbasërës. Domethënë unë e di sot është bërë frikshme të çosh nga tavolina sepse njerëzit diskutojnë. Edhe unë e di shumë kur ikën erë. Po pra, kjo është gjë që të gjithë e vlerësojnë erën. Era është një shoqje që ti i tregon sekretet e tua dhe ato janë brenda erës, nuk e kalojnë asherë. Kështu që të gjesh një njerëz kaq të rrallë në kohën e sotme është fat për çdo lloj njeriu. Kështu që unë flas në emër të gjithë mirëve të përbashkët, si Angela Peristeri, kemi mikë shumë. Që e përshëndesim Angelën sepse për shkak të një angazhimi dhe nuk ishte në Shqipëri. Po, ne se do kishte qenë sonte me ne. Disa prej miqve janë edhe këtu që bashkunojmë në jetën e natës, që ja dim vlerat e tyre. Panel, sepse të gjithë që unë kontaktova ishin më njëherë të gatshëm dhe kishin shumë gjëra për të më treguar. E kisha shumë të thjeshtë të ndërtoja dhe të bëja pyetje për ty. Unë e bëra një përshkrim timi, po të them të drejtën edhe unë tani kam akoma shumë gjëra të tjera për të thënë për ty. Je selektive kur i zgjedh bashkëpunimet e tua, kur zgjedh këngët? Në fillimet e mia edhe nuk kam ditur ku doja të profilizohesh. Sot, deri diku, jam selektive në ato pak materiale që bëj, le të themi, për veten time, apo për ato pa të pak audiencë që dëgjon, le të themi, atë muzikën në që unë pëlqej më së shumti që janë ato baladat pak më qytetare, ndryshe nga ky ritmi, le të themi, më modern që është në mod, le të themi sot. Modën e muzikës mundohem që ta ndjek, deri aty, le të themi, ku më lejon dhe mua ajo veshi, nuk di se si ta shpreh. Jam munduar që të jap një copës derës në çdo këngë, në disa këngë edhe nga njerë mendoj që dhe mund mos i kisha bërë fare, por shumica e këngëve janë ato të cilat unë realisht i kam dashur dhe janë këngë të cilat unë i këndoj edhe sot e kësaj dite, sepse në fund të ditës unë do doja shumë që muzika ime të mbetet. Dhe ky mendoj që është synimi i çdo artisti, që kur mos jetë ma artisti të ekzistoj nëpërmjet muzikës, dhe unë uroj që të ekzistoj nëpërmjet këngëve të mia. Absolutisht. Unë nuk e di nëse ka një këngë tënde që njerëzit nuk e din ose që nuk këndohet her pas here. Më duket sikur të gjitha këngët e tua janë të reja, sepse këndohen vazhdimisht. Ka patjetër këngë që këndohen, ka dhe këngë të cilat janë më shumë, janë, për shembull, mami shumë herë më thotë që përzgjedhja që unë bëj për shembull janë shumë melankolike, po ajo është edhe pjesë, le të themi, e imja e karakteriale, dhe më thënë unë jam një njeri aq sa melankolik, aq edhe her romantik, her rebele, her... Dhe më thënë i kam të gjitha ngjyrat dhe më jam munduar që në fasat të ndryshme të jetës time, të sjell atë që unë kam jetuar, dhe më thënë kam përjetuar, le të themi, në atë moment. Këngët e forta japin mesazhet fort. Dhe kjo identifikon dhe individin. Për shembull, kënga e këngës magjike e Erës ka lënë një mesazh shumë të qartë në muzikën shqiptare. Domethënë, por ka qenë një ndërturje profesionale në mënyrën se si është ndërtuar melodia, teksti dhe i shkrim në vokalin e Erës, gjë që e lë një hijen në muzikën shqiptare, sikundër edhe audienca që unë e ripërsëris.
është ajo që ty të do në këto format të ndryshme që ti vjen. Sepse ti me vite vjen mi pjekur artistikisht, vjen me mesazhe më të forta. Sepse gjithmonë një këngë ka melodi, po mesazhi më fort është fabula, apo mes titulli që ka ajo këngë. Dhe kjo përcakton dhe individin, prandaj edhe era spirituale dhe ndjen vetë melankolike, sepse është njerëzore. Leht ju të dy kur duhet të këndoni bashk? Me sy. Kemi momente aq të bukura dhe kemi atë kimin individuale që ne dhe me sy kuptojmë ditë të bukura apo shmangen e një problemi që mund të ndodhë në moment të caktuar. Shihuni një herë, sy më sy tani dhe zgjidhni një bashk ne të dy. Zgjidhni një këngë për do për ne. Do të shikojnë me zili. E do na flasin në sy. Sa duhemi. E doni kështu apo ka këndojnë tamam? Jot më afërt. Përveç trios me Albanën dhe Inesin. Në fakt kam disa projekte. Mendoj disa edhe le të themi kam anulluar në moment të fundit për shkak të le të themi disa si ta them, informacioneve që marrim vesh në për evente të ndryshme dhe them më mirë kur disa gjëra dihen ti lëm fare. Kështu që jera shumë kështu sa enigmatike që u bëra. Ta e kuptoj vetëm unë. Ideja është që projekte shumë të bukura kam. Atëherë disa se kuptoj dhe unë. Era një ftesë publike dhe një premtim nga ty që vitin e ardhshëm në Fest 63 do jesh pjesëmarrëse. Nëse do kem një material patjetër dinjitoz për t'u prezantuar me shumë kënaqësi. Kjo do jetë kënaqësia e jona e para dhe Radio Televizionit Shqiptar që organizon festivalin e ditës së mbrojtjes.
Kam shumë dëshirë të realizoj një koncert personal, le të themi ndonjë recital. Nuk dua ta quaj recital sepse ne koncert recital bëjmë çdo fundjavë, por le të themi ndonjë platformë, ndonjë dimension tjetër. Kam vite që e mendoj, të them të drejtën, por nga që koncertin tim recital ose e mendoj kështu nga ato, ku diun, që gjigandët që nëse në një lokal zbres nga një diamantit ke i mi themu do zbres nga një helikopter do kurse ose diçka më intime dhe mendoj që mendoj që do bëj diçka le të themi me një rreth të ngushtë e mendoj me këngët e mia të shpirtit. Po akoma jam në le të themi në një duke ndërruar. Duke ndërruar se si do ta realizoj. Po ndërkohë do këndosh derisa të realizosh ato gjërat që ti do dhe që duhet të jenë të bukura, duhet të jenë të çmendura, kështu i mendoj unë. Patjetër. Çfarë pret mami nga Era? Po pres ato që Era mendon më të mirën për veten, kështu që nuk vë kushte dhe kështu targete dhe çdo gjë duhet të vinë natyrshëm, siç ka ardhur deri tani. Dhe më rëndësishmja është që Era të ndjehet e realizuar në çdo gjë që bën. Kështu që në qoftë se është e realizuar, ajo në rregull jam unë. Era, kjo ishte një mbrëmje posaçërisht për ty, për muzikën tënde, atë që ke bërë, atë që bën, të gjitha këto gjërat e bukura që pret bësh, kështu që unë nuk do të pyes as nëse ka një njeri në jetën tënde, as nëse do ketë shumë shpejt, as nëse do realizosh gjërat të tjera që mund të prisni ju të gjitha, po që tha Aureli. Unë jam shumë e kënaqur që ishe sonte me ne këtu, për gjithë teleshikusit e Radio Televizionit Shqiptar. Jam shumë e lumtur për gjithë muzikën që bën, edhe që ke bërë. Unë kënaqja shumë edhe surprizat ishin të gjetura. Po, e them prapë, ishin shumë të thjeshta për ty, për t'i realizuar për ty. Sepse ka shumë njerëz që të duan. Këtë e kam kuptuar unë gjatë gjithë kësaj jave që kam punuar për të bërë këtë program. Meqense Gresa si asnjëherë tjetër sot ka qenë e ulur në panel, dhe meqense Era është mika jote që nga fëmiria, do e mbylli ajo programin për sonte. Ju falenderoj të gjithëve. Më e cka dalë në përqenë
fishe zana e mënda e në gjene më duke të shëtim Ma duke të shëtim